Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, ja ku të takuam sërish në emisionin tim Argument. Sot kam të ftuar në studio gazetarin e mirë njohur Akin Vuniqi për të diskutuar një nga problematikat kryesore që ka të bëjë me trajtimin e luftës së Kosovës, por dhe me një nga diskutimet më të mëdha dhe më të vështira edhe për parlamentin e Kosovës, është pikërisht formimi i gjykatës speciale për krimet e luftës në Kosovë apo gjykatës speciale siç është vënë emri. Zotë Akin, mirë se erdhët. Faleminderit, kam kënaqësinë që ti jam pjesë e emisionit tuaj. Është diskutuar gjatë që nga viti i kaluar bile përpara përfundimit të mandatit të qeverisë më parshme në Kosovë, hapja e gjykatës në fillimisht u quajtë gjykata për krimet e luftës në Kosovë dhe mëtej undrua dhe emrin në gjykatë speciale. Arsyeja e kësaj ishte për të sqaruar akuzat e të ashtu quajturit Dick Marty, i cili akuzon ushtrin qeverinëtar të Kosovës për veprime antinjerëzore, për shitje të organeve, për trafikim të organeve. Si e vlerësoni ju, a është kjo një diçka që i vjet barë më kotë Kosovës, apo ka një bazë reale, pse duhet pranuar, pse duhet ta pranoj Kosova një, që në fakt është një veprimin ndërkombëtarve që i vjet e rëndon Kosovën? Siç dihet, edhe shumica e shqiptarëve kanë ndjeni që domethënë kjo gjykatë speciale ose për dhomë posaçme janë versione të ndryshme të gjykatës se si quhet është e dëmshme, por vetë fakti që të gjitha ato akuza që ka bërë Dick Marty, domethënë edhe në Këshillin e Evropës, po edhe më gjërë kanë hasur në reagime të ashpra, si domos në mediat botërore, ku është një farforme, është përmes Dick Martit është akuzuar, ashtu quajturi grupi i Drenicës, do më thonë, edhe janë përmendur edhe pjesë, do më thonë, njerës kryesor të luftës, u që kësë edhe pjesë të përbërse edhe të politikës e tashme në Kosovë, kështu që është, them, shumë e rrezikshme edhe po qëse, vazhdimisht kjo situatë e çfarë ka krijuar domethënë Dick Marty, edhe them që Dick Marty është më tepër një punë që ka zhvilluar domethënë gjykata hetimore dhe prokurorët serb, si ai Bakalic e tjerë, që një farë forme të kryo një farë balanci të luftën në Kosovë, sepse ata kanë pasë të qartë që të gjitha ato viktime, të gjitha ato vrasje, që gjitha ato vareza masive, me siguri do të kene dhe reperkusionet të mdoa politikë në tardën për Serbinë, sepse ato nuk do të aronë, kështu që kanë dashur që me një sëm të tilë, dhe më thonë, në kreun e UÇK-s dhe në kreun politik të Kosovës, të dëmtojnë kauzën dhe komtare shqiptare, në përgjësi të them, edhe sidomos atë pavarësimit të Kosovës në veçanti. Kjo tjetë që kjo është intencioni i sërbëve, çdo armik apo Serbia për të mbrojtur akuzat për genocid, ka pasur kohë të fundit edhe deklarata nga qeveria e Kosovës, vendos kryeministra e Kosovës Edita Tahiri, në lidhje me akuzat që duhen bërë Serbisë për genocid. Por me qenë se Kosova nuk është pjesë e OKB-së, është vështirë bërja një akuzë të tillë të drejtë për drejtë përveç domosdoshmërisë retorikës të rastit. Ju mendoni që Evropa do ta lehtësojë Serbinë me këtë gjykatë? Mendoj që domethënë vetë gjykata, themelimi i gjykatës është një farë forme edhe blerje e kohës. Them për arsye se edhe misioni i UNMIK-ut, i të Kombeve të Bashkuara, edhe misioni e ULEX-it nuk u treguar i suksesshëm Kosovë. Edhe çështja është çka duhet bëhet më tej në Kosovë kur domethënë pengesë ose barierë kryesore e zhvillimit të institucioneve domethënë të drejtësisë në Kosovë kanë qenë edhe UNMIK-u edhe domethënë ULEX-i. Ata e kanë pas domethënë gati tërë kohën, e kanë pas situatën e tyre në kontroll, edhe faktikisht e kanë bërë trajnimin e kuadrave në Kosovë, po edhe e kanë ndërtuar sistemin juridik në Kosovë. Prandaj çka duhet bëjë Evropa?
është qartë se ka është domethënë presion edhe opinionit të mbrëmshëm në Europë, sepse taksa paguës të Europës kanë paguar domethënë para të mëdha për misionet e mëdha, sidomos tonë mikut edhe të Ulexit. Dhe ndoshta ndodhi që është i pasuksesshëm. A duhet akuzuar domethënë pala, a duhet akuzuar ata vetën apo politikanët e tyre, domethënë diplomatët e tyre duhet me gjetë një rrugë tjetër, domethënë me satisfikacioni për me rujt kredibilitetin e vet. E pam këtë edhe me rastin e fundit të caktimit të kryeprokurorit të Kosovës, kur pati element të caktuar brenda Ulexit që akuzojnë për krime monstruoze kryeprokurorin e Kosovës, nga ana tjetër pala tjetër e Ulexit e mbron atë kush ka gjykuar në Kosovë. Ashtu. Mendoj që kjo një farforme është edhe ikje e Kongo të Bashkuarit. Do të thonë është një si them një kalim i kompetencave të Këshillit të Sigurimit. Se deri më tash faktikisht Këshilli i Sigurimit është në pamundësi të marrë vendime të mëdha, meqense për shkak të, do të thonë, situatës së krijuar në Ukrainë, në mes të palës amerikane dhe koalicionit, do të thonë, aleatë evropiane dhe të Putinit. Edhe problemet janë shumë të mëdha, domethënë flasim pastaj edhe lidhur me luftën për shembull që po zhvillohet në lindjen e mesme kundër ISIS-it, ndodhin probleme të ndryshme tash. Çka do të thotë, çka do të ndodhë për shembull të po që do të lindë një problem i lidhur në Kosovë, me qenë se po dihet domethënë se cila pjesa dërmuese e popullatës e ka parë se sistemi është para bankrotë sistemi juridik në Kosovë. Po thash, ka qenë shumë vështirë edhe të do të thonë funksionojë sistemi juridik në Kosovë, sepse ka qenë një fazë e do të thonë e konceptimit të ri të sistemit të ri demokratik në Kosovë. Kemi kaluar do të thonë për një fazë kur gjykatat e Kosovës kanë gjykuar në bazë të ligjeve të Jugosllavisë. Edhe janë marrë për shembull disa, domethënë janë ekskomunikue ose janë domethënë hedhë poshtë disa ligje që kanë qenë diskriminuese në atë kohë, por domethënë janë marrë vendime edhe tash është çështja që shumë lëndë për shembull që janë gjykuar, janë zhvilluar si do me cilin sistem domethënë do të bëhet gjykimi i tyre, sepse a ka një kod civil apo një kod penal Kosova të ndryshëm sot nga Jugosllavisë? Po, tash, domethënë me marrëveshjen e Hatisari ka ndryshime të mëdha, sepse ligjet e reja, të cilat janë aprovuar nga Kuvendi i Kosovës, në farformë janë kopjuar, janë përkthyer, domethënë për shtetet në rajon, sidomos për Kroacinë, domethënë është marrë Kroacia, edhe vendet tjera të ndryshme dhe ja kanë përshtatur marrëveshjet e Hatisari, e cila ka qenë shumë detajizuar. Po krijimi i këtyre ligjeve, edhe këtyre në ligjeve domethënë është bë në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar. Domethënë këtë aspekt kanë ndihmuar edhe Ulexi, por edhe shumica këtyre gjykatësve dhe prokurorëve janë shkolluar domethënë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë shkolluar edhe në qendra të ndryshme, kanë marrë domethënë eksperiencat ndryshme të reja, edhe mund të them që një pjesë e aty në gjykatë për shkak që kanë gjykuar në Kosovë, të ta që ka qenë një logjikë e skaluar, sepse vendimet që kanë marrë ata, domethënë prej struktura politike, ata faktikisht është dashur një avon formë ligjore, ndërsa domethënë faktikisht ka qenë një formë ekzekutimit të vendimeve politike. Pra atë ka ndodhur domethënë ajo logjikë ka vazhduar më të tjerë. Tash i kemi të them Kosova, kur u pavarësuar Kosova, nuk ka qenë përgatitur, sepse domethënë edhe kodet ndryshme të ligjeve, në ligjeve nuk kanë qenë përgatitur, sepse ka pasur raste kur ka qenë pamundur të gjykojnë njerëzit, me qenë siç e thatë vetë, nuk kanë ekzistuar për shkak të kodet ekzistuese, ose kanë qenë udhëzimet administrative, ose s'ka qenë domethënë korpusi i ligjeve që ka mundur me dënduar individ që kanë bërë krime të ndryshme. Edhe në qofë se që ke pas të i, dhe më thonë, kornizën ligjore ka qene pa mundën edhe të gjukon. Pra ndej, dhe më gjesë të kornizën ligjore, shumë veta për shemë, dhe më thonë, nuk janë gjukue, edhe kanë betë pa gjukuar. Jo se ata janë lirue, ose janë amnistu për shkak të krimi e tyne, po ka qenë për shkak mungesës së kornizës ligjore të Kosovës për me u gjukue. Edhe krejt ajo, dhe më thonë, krejt të lëshimet ma që janë bërë,
nuk them, unë nuk mund të gjykoj as gjykatat, as gjykatit, as domethënë prokurorët e ndeshëm në Kosovë sepse nuk kanë pas mundësi të realizojnë ose të kryejnë detyrat e tyre. Ka qenë shumë vështirë. Një nga detyrat që ka pasur Uleksi ka qenë edhe lufta kundër korrupsionit në Kosovë. Vjen re akte, vjen re veprime, arrestime, pastaj vjen re përsëri lirime. Duke që bashkimi evropian ka dështuar me Uleksi në Kosovë. Po sigurisht që ka dështuar, domethënë edhe këto dhëna që i dha, këto raportet e ndryshme që kanë dalur edhe prej kohës ditore, edhe raportet e ndryshme që flitet edhe për korrupsionin brenda e Uleksit, me rëmëment, domethënë është një si them, një skandal i madh për edhe për bashkimin evropian, kështu që tash është më lehtë të gjykohen ata apo të shkelet, domethënë të ndryhet pala më adopt. Pala Kosovare, sigurisht, që pala Kosovare do të ndryhet edhe më tepër për shkak të lëshimeve të caktuara që janë bërë, sepse janë fryer nga parat, për shembull, po e nxon. Menjëherë me instalimin e unë mikut, Gjermani Tischler, i cili, domethënë, është kuptuar që i ka plaçkit prej Kosovës, ai ka qenë i angazhuar, për shembull, në direktor ekonomik, ka formuar kompani fiktive, edhe shumë nga zyrtarët e diplomatë që kanë punuar në UNMIK, ma vonë kanë vazhdu punën edhe në Uleks, por kanë vazhdu edhe si këshilltarë të qeverisë Kosovës, kanë qelë kompanit e tyre, dhe domethënë, atë marimongë korruptive cile ka qenë ndërtuar, ka vazhdu edhe më të tje. I ka plaçkit për shembull 5 milion dollar. Edhe, do më thonë, është heshta e punë, është heshta edhe përshkak të opinionet brenda, përshkak presionet, përshkak të zjedhe që mbohen edhe në për shtetet e bashkimit të Evropian edhe për qështet ndryshme, do më thonë, që globale, që atë sigurisht ata i dinë më mirë, se që i dimin edhe ne. Edhe, kryesisht përshkak të këtë këtyre, do më thonë, gabimeve të mëdha që jenë bo, si në misionin e UNMIK-u, të cilë ka qenë pjesë organizative e Kombeve të Bashkuara, edhe strukturat organizative të shqiptarëve të Kosovës nuk kanë qenë fare pjesë organizative të Kosovës, edhe ata ka qenë e pamundur edhe të, do më thonë, jo vetëm të gjykohen për lëshimet e që tjerë kanë bo. Po, të kontrolloheshin. Po, edhe të kritikohen. Sot i Agim, ka një presion nga BE-ja që o pranoni gjykatën speciale, se në çdo rast nuk do të shmangi nga ky lloj gjykimi në këtë forma, në këtë presion që mund të bëjë dhe OKB-ja. Pra, është një presion i gjithanshëm që edhe klasa politike e Kosovës e ka pranuar me gjithë kundërshtimin e ish kryeministit Taçi dhe ministrit të zëvendës kryeministit aktual, me gjithë kundërshtimin e presidentes, duket sikur ka një konsensus të përgjithshëm me përjashtim të vetëvendosjes, por tash po dëgjohen edhe zëra nga vetëvendosja që mundet ta pranojnë gjykatën speciale. Cili është opinioni juaj për këtë? Mendoj kjo formë presionit që po zhvillohet nga Uleksi, po domethënë nga partnerët ndërkombëtar, po zhvillohet jo vetëm për me u kriju, do më thonë, gjykata speciale në Kosovë, po qëllimi është që me arsyetua dhe mos punën e tyre, dhe mos punën e tyre dhe mos angazhimin e tyre dhe ndështimin e tyre. Vetë formimi dhe krimi gjykata speciale nuk mund të jetë, nuk është diçka e re ose diçka e mirë për Kosovën, sepse është dashur dhe duhet që të forcohet sistemi juridik i Kosovës, që të forcohen kuadrat edhe të shkollohen edhe domethënë kuadrat e Kosovës, që ata të gjykojnë edhe krimin në Kosovë, edhe sepse çfarë do të ndodhë këtë rast. Atëherë, ku është pozicioni i gjykatës të Kosovës, për shembull, nëse kemi dy juridiksione, kemi juridiksionin ndërkombëtar ose juridiksionin e gjykatës speciale edhe juridiksionin e Kosovës. Edhe çfarë do të ndodhë me ato lëndë, për shembull, që deri më tash, që kanë qenë domethënë përsëritar ose kanë filluar ose pastaj janë shtyrë për shembull për shkak telefonave ndryshme ose për shkak situatës politike çfarë ka qenë. Zakonisht, domethënë menaxhimi i edhe Uleksi, edhe UNMIK-u kanë qenë në Kosovë për të menaxhuar krizën e Kosovës për mos me ardhet e eskalimit, domethënë i situatës e tensionit ndërtnike në Kosovë. Edhe përqendrimi aty është në farë forme ka qenë që pak a shumë të lëshoj për ndaj dikimit edhe presionit sërb, për shkak të lidhjes, domethënë që ka me Rusin, nuk është interes sepse sigurisht do të kushtonte shumë shtrejt, domethënë
edhe për Bashkimin Evropian, për shembull lejimi i kësaj lidhje me Rusinë do të shkaktoheshin edhe tensione të ndryshme që domethënë që do të ndikonin domino në këtë situatën në rajon, meqense nuk është në pyetje vetëm shqiptarët e serbët, është i ftyrë edhe më gjerë, është çështja e krizës në Greqi, është çështja e problemeve domethënë ndërtetnike që në Maqedoni, pastaj ndihmimi dhe interesi i Turqisë, e cila ka shumë, domethënë, kompaninë në Kosovë, në Shqipëri edhe gjithëju, domethënë, krejt në rajon. Kështu që ky do të ndikonte shumë keq në krejt, domethënë, sistemin edhe e sigurisë në rajon. Për shembull, në bazë çfarë ligjit do të mund ose do të dënohen personat për cilët flitet, për shembull, që kanë bërë krime, domethënë, sepse ata janë të lirë deri më tash dhe nuk mund të prejudikohet se kush është prej tyre. A s'kan mujtë për shembull që ndërkombëtar që jetë pjesë e mekanizmit dhe pjesë e jurisdiksionit të Kosovës që të gjykonet, njëkohësisht që të bëhet trajnimi i gjykatësve në Kosovë, kanë mundën sigurisht. Edhe në bazë çfarë ligjeve tash, sepse nuk është përgatitur as korniza ligjore, sigurisht janë të punuar në drejtim, domethënë, krimin edhe kornizës ligjore të gjykatës speciale, cila në çfarë formë, si do t'i dënojë ata, për shembull. Në çfarë forme apo forme? Ideja për një dhomë të posaçme. Edhe çka do ndodhë, për shembull, mbas, domethënë, mbas kryes dënimit të tyre, sigurisht një pjesë e tyre do të domethënë dënohen edhe jashtë vendit. Edhe çështja shumë gjallën të pasqaruar me këtu. Apo liderët nuk doin të, domethënë, të japin sqarimet e duhura, apo nuk i dinë as ata vet. Këta domethënë para një presioni shumë të madh, ndërkombëtar është një iluzion që do të fitoj Kosova, sepse domethënë nuk do të heshten domethënë të gjitha këto akuzat që deri më tash i ka bërë Serbia. Po mirë, po Serbia domethënë vazhdimisht për çdo ditë, për shembull, dalin varreza masive. Pse nuk është çështje, flas sigurisht është edhe karakteri politik. Apo nuk ka dhe mundësi, sepse ke përshamë krime dhe sërbe, apo do të zerohet edhe ndikimi dhe shtrija e gjykatës speciale të sërbë, sepse në tash flitet, në këtë moment flitet dhe për shqiptar, në qofë se nuk zerohet edhe në do më thonë, Për sërbën Kosovë, se e gjykatës? Atër, është diskriminuese. Është diskriminuese, sepse ti nuk mund është me prejudiku edhe me përkrimi lukte vetëm njënë Nepali, sepse aty ka qenë një ushtri, militariste Serbisë, e cilja ka bo genocid, ndaj Kosovare, dësa për ti po pilon tash për mesa gjykatës Kosovare, për e gjykon sërështë ti falin e dantume. Shume drejt kjo dhe utu kjo dhe një në një moment që s'kishtë të bëndë direkt me gjykatën, po flet me përcaktimin që kanë sërbët për luftën. Fakti i mohimit ose i deklaratave se zëvëndës kërministri i Kosovës Hashim Thaçin që ose do shkonte në Serbi ftuar nga një organizatë qeveritare që synon harmonizimin edhe eliminimin e tyre pengesave që shkakton lufta, arritje në një paqe të mundshme ndoshta si paqja midis Gjermanisë dhe Francës pas luftës së dytë botërore, e përsëri sërbët dalin me akuzat e Miloševićit. Duket qartazi që komunitetin ndërkombëtar me që dënoj Serbin si shtet agresor për shkak Miloševićit e të krimeve në Kosovë, ta letësojnë disi që ndrimin ndërkombëtar ndaj Kosovës, se ja po akuzojmë dhe palën tjetër. A mendoni që ky është në thelb opinioni i ndërkombëtarëve? Keni plotësisht drejt, po mund të them që është ky në formë edhe eksperimentit. Domethënë, eksperimentit për krijimin e marrëdhënieve të reja ndërkombëtare. Nuk është problemi vetëm i Kosovës. Këto janë probleme të ndryshme, domethënë që janë probleme ekzistuese në botë. Sikurse në Siri, sikurse lufta kundër ISIS-it, sikurse lufta në Ukrainë, domethënë para përgatitjes një kod i ri edhe zgjedhje, domethënë i zgjedhjes juridike të dënimit e të gjithë aty në personave që ka bërë krime edhe merret si pretekst çështja e Kosovës, sepse edhe marrëshën e Kosovës, edhe krimi i ligjit ndërkombëtar duhet të bazohet nga praktika juridike për shkak të vendeve të caktuara. Sepse nëse për shkak në këtë situatë do themi çfarë interesi është i Bashkimit Evropian ose i Bashkisë Ndërkombëtare që të gjykojnë disa shqiptarë për shembull për krimet që kanë bërë në Kosovë. Ato mund ta bënin edhe kosovarët, nuk është kufar problemi ajo. Edhe nëse domethënë viktimizohen ose domethënë të jenë viktima të sistemit ata edhe nëse burgosen. Çfarë paraqitet kjo për drejtinë ndërkombëtare?
nuk është kur fare, nuk është kur fare në interesin e caj. Apo ndryshon diçka në përshemën në arenë ndërkombëtare me krijimin e gjykate speciale? Sigurisht që do të ndryshon. Domethënë, nuk është problemi vetëm i krijimit i gjykatës speciale vetëm për shqiptarët e Kosovës. Ju mendoni që Kosova në këtë rast po bërtohet si kadhje për të hartuar një farë legjislacionin ndërkombëtar që të mbrojë nga krimet e luftës, nga genocidi ka OKB-ja edhe organizma. Plotësisht ashtu mendoj, sepse problem ka qenë, domethënë, çështja financiare. Sepse gjykatës ndërkombëtare, për shkak që ka qenë deri në hak deri më tash, ju ka ndërprerë financimin edhe ajo do të pushojë nga puna. Tash çka do të bëhet, problemet nuk kanë zgjedhur, problemet po vazhdojnë. Domethënë ka filluar me normalizimin e raporteve mes Kosovës edhe Serbisë, po pasin probleme të ndryshme, nuk po shkon puna më, ka më pas sigurisht ka më pas edhe probleme më të tjeshme me lëvizjen srpska, pastaj me formimin e kësaj, domethënë bashkisë të serbën në Kosovë, kështu që domethënë janë një konglomerat probleme për të cilat nuk ka përgjigje bashkia ndërkombëtare. Po thash edhe në një moment, edhe në një çështje. Të gjitha këto probleme që janë shfaqen në botë, bashkia ndërkombëtare don me shfaqsu vetën. Nuk është problemi vetë Kosovës, sepse asnjë problem në botë nuk mund të shqiptohet vetëm në mënyrë të veçantë, sidomos tash. Pa u koncentruar edhe në problemet ekzistuese që janë në botë. Megjithatë, lufta është luftë. Në kuptimin lufta nuk është sado që lufton për drejtësi, po nuk është aq e moralshme në kuptimin që çdo gjë ta zgjidhësh me parimet e moralit. Përveç aktorëve kryesorë që luftojnë, ka dhe si thua edhe ndodhi anësore apo dëme anësore si thua që shkaktohen në luftë. Dhe në këtë mes ka dhe veprimet jo në kuadër të konventës së Gjenevës. Është çështja që domethënë në farë forme është pocungohet edhe pavarësia e Kosovës. Pocungohet me domethënë me kurzime të tilla për shembull për themelimin e gjykatës speciale, kush mund të ndodhë më vonë, domethënë të kem edhe institucione të tjera që domethënë nuk është vetëm këtu, nuk do ndërprehet për shembull çështja vetëm me themelimin e gjykatës speciale, do të kemë edhe probleme të ndryshme sepse domethënë problemi i Kosovës duhet të hedhet në domethënë do të legalizohet. Edhe pavarësia e Kosovës, sepse jenë bërë, do më thonë, ka pasë aty instrumente të ndryshme që ka qenë, do më thonë, kundërshtime madhone ndërkombëtare, ose ka qenë, do më thonë, hamendi ndryshme, por kemi edhe një rast, për shembull, kemi, do më thonë, përveç këto që përmendet, këtë Samir Lëshbogar edhe këto, do më thonë, 4 pikat që i leduat dhe që përmendet, kemi edhe rastin e këti Busek që ka qenë zavendës kancelari i Austrisë, a i thotë shumë e dankshëm për Kosovën, ta shkujti të besohet, është divatje, pëse nuk meren vesh ata me zveti, me do më thonë që është diskutabile, edhe nuk ko që është e që a duhet të i besoj se me zbogar, sepse a i e me një pak caktuar e ka interesit, a është diplomat që njësër është, mas njësër është, po jesin në gjukata speciali jetë në korejës të shqiptare të Kosovës. Shumë e drejtës, edhe këtë shumë reagimin e forcave politike, më më bërë për shtypje se unë e dje që vetë vendosja ka qenë që në fillim kundra, UÇK, ato veteranët e UÇK-s kanë qenë kundra, me gjithë edhe kishte një njoftim të ndoshta nën presionin ndërkombëtare dhe Ilir Deda i vetëvendoses e shprehur kohët e fundit që mund të lejohet krijimi i kësaj gjykate. Si mendoni, a do të vazhdoj kjo kundërshtimi forcave politike? Unë e kom përcjellur vazhdimisht Ilir Deden, e ka qenë edhe student i Kalamazu këtu i Michiganit, dhe është një kohët e shumë nivel. Edhe tash, domethënë sot janë në delegacionin e Kosovës për 14 veta, janë domethënë bisedime, bashkëpunim me delegacionin e parlamentit serbis, ata i kanë marrë një 3 orë domethënë në kufi, sepse ata kanë kërkuar që domethënë të jetë në përcjelljen e zyrtarëve të shtetit serb gjatë bisedimeve që për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, dhe janë domethënë janë shumë ligje të cilat janë aprovuar deri tash, edhe pse nuk kanë fazën kështu përfundimtare. Domethënë kanë tentuar që të vehet domethënë në një farë forme kështu bashkëbisedimit mes parlamentarëve të Kosovës dhe parlamentarëve të Serbisë, sidomos për me u zbut ato ai gërç që domethënë që shkaktoi
Vuqiqi edhe Daqiqi me domthonë moslimin e pjesëmarrës. Pse? Kujt i druhet? Kujt i druhet? Kujt i druhet? Po presioni i madh ishte domthonë serbi, ishte çështja e pushtetit brenda, që sigurisht ka edhe forca opozitore, ka edhe forca çetnike aty brenda në Serbi. Po është edhe një logjikë ende, domthonë logjikë prezente është në Serbi në çetnike, them edhe Vuqiqi edhe Daqiqi sigurisht ende veprojnë me atë logjikë sepse unë do të thëja për shemë, po se ata do të lëshin largu edhe një me tashën, nuk në ka këtë ndikim sigurisht të presidenti, se Nikolić, ata do ishin të largu edhe një tashën nga mentaliteti logjike sërbu, sepse të dënuat për shemë Thaçi, ata thire në një, do më thonë, një akuzë që është bë, një padit që është bë Thaçi gjatë vitit 1997, ku ai është dënuar për në 10 vjetë burg, po e njëta padit është bë, do më thonë, edhe zyrtarve Amerikanë, Clintonit, Madje edhe Tony Blair, i cili është kryesor i qeverisë, ishte kohë të fundit në Kosovë. Domethënë kanë heshtur, ndërsa në rastin e Thaçit e kanë ngritur atë problem. A kanë dashur për shkak të çështjeve të domethënë të brendshme? Të brendshme, edhe pse për shkak të buzëqeshjes në fytyrën e Daqiqit dhe Vuqiqit vret çdo herë sa janë taku për shkak me delegacionin shqiptar edhe domethënë edhe në Bruksele edhe gjatë jetës po edhe në Kosovë kur ishte ai takimi i Thaçit dhe Daqiqit në konferencë që mbajtë Swiss Diamond. Po, pala shqiptare ka bo shumë këshimi edhe koncesioni. Deri më tash, për shembull, shtatore e krajnë një lutinit nuk ka qenë asë në Serbi. Sepse ai krimet matë më gjatë shekull 2013. Da shqiptare i ka bo dhe më thonë në qatë periud. Edhe, ai, ju me dhe shtatore në Graçanicë. Edhe reagimi po e shqiptare, po edhe se e në lodhë edhe popullata shqiptare është dasht me që një reagimi vrodhshëm, demonstrim muslimi i asaj, ardhe e Vuqiqit, dhe më thonë, e shumë gjëra tjera që ngëllshime që e në bëhë, ndërsa në në tjetër, për shemë Serbia pengon Thaçin që të shkoj atje, janë qashtje që të shtynë të mendosh se që ka përndodhë në Kosovë, qëri është qëllimi edhe i bashkëtisë ndërkombëtare edhe i Serbi, sepse vazhdimisht ato koncesionet. Kjo një farforme, deri më tash, do më thonë, këto bisedime që janë zhvillu, kanë qenë bisedime në mes të Serbisë edhe bashkimit evropian. Pala shqiptare edhe Kosovës ka qenë, do më thonë, si mekanizm, e thua që beja është letësuse, ose për shemë Mogherini e sene, po në faktë është si letësuse është pala shqiptare, se shpëse koncesionet të i mërë pala shqiptare, po i mërë bashkimi e Europian. Andaj, si pjesë, do më thonë, këtë të probleme që eksistuse që janë edhe në bashkimin e Europian, edhe në Serbi, edhe në Kosovë, dëshirojnë që me krijimin e kësaj gjykate speciale të fitohet në kohë edhe sigurisht edhe kjo do të ketë edhe pasojë në ndryshimet edhe në vetë strukturën e mbrëmshme të Këshillit të Sigurimit edhe në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara po edhe gjatë ju se edhe thash edhe më parë se problemet janë shumë evidente në Siri, në Irak, në Iran, formimi i krimi i kalifatit, pastaj domethënë edhe në Rusi, qartja da të ndalet për shama Rusia në Ukrajina, po da gjithaj ndikimin edhe pjesë tjera të teritorë. Pra ndaj du të me egzistu, du të jetë përgaditën për shama dhe që të jetë, dhe më thonë, të egzistoj një liqë, po flasë një gjykatë e tilë, edhe më të tjetë, dhe më thonë, të i vazhdojt mandati që po që se ndodhin, për shemë, rastit të tila identike, të thiren, për shemë, të kryot precedenti që ti... Ashtu e pra, sigur se që fitonë, dhe më thonë përnën e këtu gjykata supreme që jenë marrë vendimin dhe nëshën nga praktika gjyqësore, që jenë pranuë dhe si... Sot e agim, ne pondalim i këtu pas e emisionit toni erdi i fundi, mbaroj koha, do të takohemi në emisionit të tjera për të analizuar problematika dhe çështjet të tjera të Kosovës, të shpresojmë që rezultati përfundimtar i të ashtu quajtur gjykatë speciale të zgjidhet disi dhe tjetë në favor të së ardhmes së Kosovës. Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund emisionit tonë argument, do të takohemi në emisionit të tjera. Natën e mirë.